Dhe nga Shkodra do të shkojmë në një qytet tjetër që turistët nuk i mungojnë asnjëherë, është fjala për Beratin. Do të kemi tani Grisel Zenunin nga Berati për të na dhënë më tepër detaje lidhur me situatën e turistëve atje. Grisel, të përshëndes, si ka qenë Berati këtë pranvera? Ka patur një numër të lartë turistësh nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë? Përshëndetje. Aktualisht që ju flasë ndodhem në pikën më kryesore të kalasë të qytetit, tabja qytetit ku çdo ditë me qindra vizitor vendas dhe të huaj zgjedhin për ta vizituar. Sot që flasim, Berati një njëritje prej 70% në krahasim me vitin 2022, ku rreth në tremujorin e parë 150.000 turist nga vende ndryshme të botës dhe jo vetëm, kanë zgjedhur që të vizitojnë qytetin e Beratit. Vlen të theksohet fakti që Berati, përveç kalasë së qytetit e cila është ndër më të frekuentuarat nga gjitha atraksionet turistike të Beratit, gjithashtu ka dhe lagjet muzeale, Goricë dhe Mangalem, urën e Goricës e cila njifet për historinë e saj, ndërkohë që vlen të theksohet fakti që janë shtuar shumë bujtinat, hotelet, pjesa e hotelerisë në qytetin e Beratit ka një rritje jashtëzakonisht madhe për të plotësuar numrin e shtretërve për turistët, të cilët zgjedhin, tashmë nuk turistët zgjedhin që të kalojnë disa ditë, siç është edhe zotëria që kam në krah, është një shtetas turk i cili jeton edhe punon në Britani, por që ka zgjedhur të vizitoj Beratin. Po mirë, a mund ta pyesësh zotrin pse ka zgjedhur që të vizitoj Beratin? Po, pa tjetër. About Berat. Where did you learn and why you choose to visit Berat? Like, firstly, I can say I live in the UK. I'm from Turkey, but I live in the UK. I have some friends in Albania. They told me about many things from Albania, very good things. So first I have gone to Tirana, but also one of the part I need to go, it was Berat. So why is Berat? Because there are many things here from Ottoman Empire. So I felt that like we are brothers in this country. So that's why I have seen many similar cultures in this country too, in Berat too. Po, zotria po thoshte që ka dëgjuar nga miqtë e tij dhe ka jeton në Londër dhe ka dëgjuar nga miqtë e tij dhe e sheh Beratin shumë të afërt me perandorin Osmane, sepse ka shumë gjëra këtu tha nga perandoria Otomane dhe ne jemi kështu vlezër me njëri tjetrin, po thoshte zotria apo jo? Pikërisht, kjo ishte deklarata e zotris. A ka shumë turist të huaj që e vizitojnë Beratin në këtë periudhë? Të huaj kryesisht. Absolutisht. Në momentin që flasim, që është një orar jo i përshtatshëm, aktualisht janë me dhjetra turistë të huaj që po vizitojnë ambientin e Kalas. Edhe në çdo ambient të tij ka turistë që fotografojnë edhe së bashku me njerëzit e tyre gjenden kudo. Doja të theksoja faktin që përveç turistëve të kulturës, siç e kemi theksuar, që janë vizitorët e Kalas, turistët që vizitojnë ambientet e lagjeve muzeale, Goricë, Mangalem, apo e më gjerë, Berati ofron edhe turizm për sportet e aventurës. Duhet fakti që ka nisur sezoni rafting Albania, ka trequr shumë, jo pak, po shumë turist të cilët zgjedhin që të bëjnë rafting në kanionet e lumit të Sumë dhe jo vetëm. Gjithashtu, Mali Tomorit, parku kombëtar i Mali Tomorit, ngelet një ndër atraksionet turistike që kërkohet shumë nga turistët. Janë të shumë të ata turistë që kërkojnë që të bëjnë hiking në malin e Tomorit. Turistët, me më shumë turistët që kanë frekuentuar më shumë qytetin e Beratit, mbi zotrojnë spanjollët, të cilët një numëri madh të turistëve spanjoll janë akomoduar në qytetin e Beratit, ndërsa nuk ngelen pas as turistët polak, gjithashtu edhe turistët austriak. Gjithashtu dhe nga treva dhe nga Ballkani ka pasur turist, siç kanë qenë turist grek, apo jo vetëm edhe pjesa tjetër e Ballkanit. Mund t'i marrësh edhe një mendim të fundit zotërisë, nëse do t'ja u rekomendoj Beratin miqve të ti kur të kthehet në Angli, apo miqve të ti në Turqi, për ta vizituar edhe ata Beratin?
Te lutem, mund ma përsërisë se nuk e nuk. Mirë, me sa duket, kemi një problem me Griselin. Mirë, Grisel, falenderoj për raportimin dhe për të gjitha të rejat që na përcolle nga qyteti i Beratit.